like, leave. Mirë mëgjes. Falim dirit. Po se që ka dite ngrot, unë po prisja ndo një. Alpe të bukur. Alpe të malësis janë bukur ato. Unë ambarë. Falim dirit. Falim dirit. E ngrot. E ngrot i thënçin, po. Qefi i madh për dalë njërë me pijama. Nga hoteli, nga putina të mëngjesi. Të mëngjesi. Dhe gjithë kohës të mëndoja. Me si po pres të qojmë në mëngjes të hap petullat e mia me mjalt. Tani më njohin të gjithë këtë mëngjen e parë. Shi mjalti Tamarës. O sot qa mrekullie. Mirë mëngjes nga petullat me mjalt të Tamarës. Që të them tjetër, kam gojën plot me mjalt. Tu e kemi mendjen. Ple me zgjomi duke ndruar petullat me mjalt. Mbarova mëngjesin të qemi, mora dhe kungujt e aluinit me vete, edhe këtu jam me të zonjën e bujtinës, me Linditën, që më knaqi shpirtin. Mirë se ka ardhur Linda. Mirë se të gjeri dashur, më knaqi me buzëqeshje, me gjitha, më ke knaqur sot. Veti gatuan këtë gjëra? Faleminderit. Po, ne gatuem. Unë edhe vetë gatuaj, pe i kam i dy zonja që janë të fshatit, gratë fshatit. Se mua më tha që do shkosh ke Lindita, ka plot, tha dhe ta marë, po ti do shkosh ke Lindita se e gatuan edhe vetë. E qa nuk bënë, më thanë. Por Lindita ka vetëm bujti, nuk ka hotel, kështu që unë fjeta në një hotel tjetër sot. Herës tjetër kur të vinë, prej të ti, kam më shtypen. Pa, tjetër që po. Me këto zhvillim që ka marë zona, absolutisht që në duhet edhe një hotel. Atere, unë në Tamarë nuk sheqen as njerë, edhe kur erda kisha tre çanta me 4 gjupa, me idej që po vete në Alask, po nuk ka nevoj, nuk ka nevoj, të faktë për tani akoma për këtë ko, është si në Tiranë, nuk ka ndonjë ndryshim të madhë, ma di është sa më bukur se në Tiranë. Po shumë të bukur e keni bërë, ti vetë nuk je nga Tamara, nuk je e vëndit. Unë kam li, kam rritë këtu, jam e martu me një zonë tjetër, sinqeresht investime që ka bënë qeveria shqiptare, na kanë kështë dhe shqirë. E ke bërë ti moj, qa qeveria? Jo, po pas mos të kishtë e bënë qeveria investimet, ne nuk ishim këtu asë e herë, se nëse ka kënë rruga katastrofë. Unë jetoja, isha e martu me një fshatë disa kilometr larkë, prej të në Rapsh, pas ta kemi ikë me jetu në Shkodrë, për më mirë. Në Shkodrë? Dhe në ti ka arë nga Shkodrë dhe ka habojtin këtu? Nga Shkodrë edhe me këna hapë restorant. Kur? Ka një vite gjysë me gati dy përbanë. Tamara ishte një zonë harrest plot, e pas taj mos të flasim për Vërmoshën e Lepushën. Po di unë përkoja vënd për të fjetur, për miqë të miqë, do në qëshëroni dhe nuk ishte. Tani, Tamara ka lëllzua, se po ta shihje ti shqyrë se nuk jardë para 7 viteve. Nga hotin Vërmosh, rruga bante 5 orë me makinë. Dhe jo është do makinë mund të mërëhet një. Kani ti ke plot këtë bujtinë në tënda? Po, ka shumë punë, njerëzit e duan. Ke ikti nga Shkodrë, e të në tua? Po, unë kisha një shpi në Shkodrë, tani e kam lanë krejtë. Jam këtë tjetër këto. O, sa e bukur, tjetër në tu tani? Po. Jashtë të bënd Tamara, jashtë të bënd Tamara. Ta merë më ndjen. Ta merë me të mira. Kjo
është pisa e shëtitores? Po. Nga shëtitore e lartë? Nga pisa mrapën e shëtitores. Dikur këtu nuk ishte hiç absolutisht nuk ishte shëtitore, kishte vetëm ferra me turina që i hjelë në njërzit. Dhe kjo është lidhur tani komplet, po, nuk i bën gjithë pedonalen bus qemit. Po, ban gjithë pedonalen ofër lumit. Semi, lume, semi, jo qemit, se i vë bishti nuk. Bus lumit sem, si që ke edhe ti emrin e lokalit, të burtina cemit. Ua, qa gëzimit i jetë kjo vjesht, ta nuk e di. Unë nuk kam ardhur vetëm në kohën më të mirë, po edhe në stinën më të mirë këtu. Vjesht ashtë e bukur apo dimër, si është? Zdo stinë ka të bukurin e vetë. Nuk mund është me ndo, absolutisht. Pran vera është më bukur sa pësa gjilbrim. Vera pa është të bukur sepse njerëzit lahen lumë. Lahen këtu? Po, lahen, plot. Pse mund të futesh, o? Po, mund të futesh, ka disa pjesë janë të punume. Pisa rezeqme, aty e keni mbjell me kunguj, tu lumi. Oh, sa më pëlqeka. Një që më bëmë pështu pjeni dita. Ku ishin njerëzit? Që tani bëjmë to? Ku ishin para? Njerëzit këtu ishin, pjesa ma e male. Por nuk, që të them, nuk besonin se zona do zhvillohet. Nuk besonin që ato kursimet e tyre mund të investonin këtu, absolutisht jo. Kjo është koha më e mirë për të kthyer në fshat. Koha më e keqe për krizën, po ka ndonjë vend tjetër që mund të rish pa maska përveç se këtu në Alpe? Nuk ka. Në zonën tonë nuk ka pas asnjë rast. Fare? Asnjë rast. Po kta që erdhën me pushime? Kta që erdhën me pushime absolutisht vinin me maska kur vinin këtu jekni, nëse ke çajri pas se sa ishte. Të them edhe diçka. Pjesa karantinës për vetëm gjanave jo të mira që kishte, për Shqipërinë dhe për zonën tonë kishte një anë shumë mirë, se shqiptarët e njohen këtë vend. A do të thonë vinin vetëm të huaj? Thos, nuk vinin vetëm të huaj, sepse kishte para një viti kishte shumë pak shqiptarë që vizitonin. A ky është viti i parë, karantina është viti i parë që shqiptarët vizitojnë me mas Tamarën edhe zonën e Kilbenit. U dash ka një karantinë që të hapim dyert edhe dritaret edhe të njohim Shqipërinë. Dhe agjensit e kanë frekuentu shumë këtë zonë, si dëmës në përkunjave minimum e kishtë dhe të lëdëpuza që vinin Tamare dhe Sipër. Ishte e që populuar sa që duke i vërtej si një qytet qendra e Tamares. Në gërën këmë në sigur. Në gërën këmë në sigur. Në gërën këmë qaj malin? Qaj malin, në? Qaj malin. Guni? Po këto? Aja është bëronice e thatë? Në qaj bëronice? Je në program të gjithaj. Do me thëmë ti e rokë bujaj. Rokë duara vjetë. Qofë shëndosh. Dhe bëfë gjera ka është mira. Po përse nuk i silë në Tiranë ti këto? Ka disa tradicione, para Covidit kam silë në Tiranë, sidomos të pasoj shite qumë të rakje me bëronicë. Këtë përqenjë me shumë, në bëronicë. Më thanë që ju, gocat e vitit të parë të Tamarës, keni gatuar sot vetë. Po. Që më thanë për ekran, apo është e vërtet? Jo, është e vërtet. Kusë ka mësuar ty ta gatuar shtë pita? Mama dhe mutra. Ja dhe shikët e Tamarës. Tamarës e në gjitha? Pa dhe Tamarës. Ma, si që ka kjo? Ka që kuqë? Dhe kuqë, shi që? Kjo që ka kuqe pikturë, more. Po ka që e mbëllësht, apo vetëm e bukur? Qëtanë? Ishtë lejnë. Ja? Shumë. Po atëm ka që është e ikë. Po të duan ato? Po si ke për të po? I godisim me... Unë mendoja e tërkohë që shparuke dhe po thosha... Jo, jo. Ua, sa bukur e ka përpërsi me kartit? Po, me kartit. Ua, sa gjë e bukur. Dhe kjo është loj... Loj veshë si për të gjithë. Të bëjnë një foto bashkë që më rekullia. Sa gjë e bukur është që vajzat e reja, vajzat e bukura, edhe qunat e rinjë, të bukur po i riveshin veshjet, dhe po i rikthehen traditës sepse ne kemi traditë. Dhe jam e sigur që ata që janë tani në Amerikë, ku kanë emigruar shumica prej jush, në punë ndjekin,
o shpallën. Prandaj jemi këtu, do t'u shpallur me Tamarën. Faleminderit dashur. Dhe unë ju thash një gjë zonja Rudi, kemi takuar diku në Durrës në muzeun Konduri, ju përshëndes shumë. Faleminderit. Ti s'keni qenë as mami atëherë? Jo, tani jam mami. Po pikërisht pra, ma vjen 67-68 këtu. Atëherë kur këto nuk e di se çka qen këtu. Kur vinte ushimi me mushka. Kur ne kemi anë aksion rinjen atë kora, ne i bëjmë rrugë dhe kom. Këtë rrugë, nëse këtë rrugë. Se pak është? Po. Kur u bë kjo? Tani, tani. Kjo është për kohët e reja, është për kjo. Unë vi për herë të parë që atë herë. A ti gjenë nga 68-ës vjen për herë të parë? Absolutisht nga 68-a vi. Edhe shikoj një ndryshim të të reja sakosh. A se qa për rrugë dhe pojeshtë në një kështë? Jo, asë nëse besoj. Nga besoj që këtu jemi në Shqipëri. Jemi në Shqipëri. Në një vend që alpinë që me këto male, shumë që si gjithë do. Se mos më hidhesh, moj, mos më hidhesh, mjau! Livando, ja e zonë. Mësuse kërë gota të bukra e ti, e? Ja, mësuse e gota të bukra. Ja, më përgadit me shumë knatësi, të më shumë dëshirë për të ekspozitë të vlera, që janë të zonës, dhe me të vërdet është shumë interni, do të këshim pasët edhe lakë në drejtu. Njërë po, si që dini, unë mendoj se Patrici është është marë dhe është përvencu, është është e UNESCO, si përket UNESCO, por si instrument i mali cilë, me gjitha të e vërdet është në ndryshë, lakuta është si së marë. Me gjitha të, sa përket instrumentet muzikor... Edhe lahuta është e mërësi së madhe. Edhe do e marrë. Nuk ka si ndryshim. Mësusja, e di se më pëlqejnë mësusit, gjithmonë i kam pasur qef mësusit, se mësusit të zgjojnë krenarin për gjërat e tua, mësusit t'i tregojnë për e të parë gjërat e tua. Kështu që unë tani i kuptoj të qita këto vajzat që gatuan, që tregojnë për ta marrë, sepse pash mësusit dhe tyra. Faleminderit. Ku ju për e të parë vini? Ta. E të parë në... Ta. Jemi nuk jeni që këto. Nga Durrësi. Nga Durrësi. Po si do duket ndonjë? Ne shumë të bashkë. Ne apo ju më? Jemi nga Durrësi, jemi i grup arsimtar. Edhe kemi rrugën për Vermosh, po ndaluam këtu në Tamar. Kjo është ne erdhëm. Kjo është Tamar, është ka erdhëm. Kjo është ne. Ne jemi këtu pa maska, ja ne vim nga Ajiti, Durrës, Tiranë, vim këtu pa maska, pa frikë. Edhe nuk e dinim që ishte Tamar kaq e bukur, edhe njerëz kaq të bukur, kaq mikpritës, kaq dashamirës, kaq. E janë Tamar, e shef, nuk po them vetëm unë, e shikon, e takova rastisht.